Komën territoriale, një prej bashkive në cilën kërkoi me ngul nga të dyja grupimet e Partisë Demokratike që të ndryshonte harta, ishte edhe bashkia e Elbasanit. A i ka bërë kalkulimet Partia Demokratike sa i takon favoreve dhe disfavoreve në raport me mënyrën se si është hartuar harta territoriale? Mënyra si u realizua ndarja administrative në 2015, ne kemi tashme artikuluar, kemi mbajtur qëndrimet tona, ishte një ndarje e bërë mbi bazën e numrit votave dhe jo mbi bazën e interesit njësive vendore, në bazë të atyre parametrave që duhet organizohet një njësi vendore dhe sidomos në bazë të objektivit për sjell një shërbim më të mirë tek qytetarët. Kjo hartë politike dukshëm ka favorizuar ndër vite pikërisht ata që e hartuan dhe ata që e aprovuan. Dhe matematika e votave duket si kur është në favor tyre përgjatë gjithë këtyre viteve. Por, sigurisht, situatat politike kanë dinamikat e tyre, ndryshojnë në bazë edhe të performancave politike të forcave politike, dhe unë kam bindjen që pavarësisht kësaj ndarje krejtësisht pa drejtë, ne me bashkëpunimin jo vetëm të Partisë Demokratike, gjithë forcave politike opozitare dhe qytetarëve do arrim të thyejmë tabun e ndarjes politike dhe njëkohësisht të japim shembullin se si domosdoshmëria e një riformatimi është një domosdoshmëri që kërkohet jo thjesht nga politika, por kërkohet nga vetë qytetari. Sepse janë qytetarët e bashkisë Elbasan që sot janë të zemruar, si kurse të gjithë qytetarët e Shqipërisë, për shkak se shërbimi i pushtetit lokal nuk shkon tek ata. Shërbimi që i ofrohet një themi qytetari që banon në njësinë administrative në largësi nga qendra e Elbasanit është inekzistent, ndërkohë që taksat, detyrimet e tjera paguhen rregullisht nga ai qytetar apo nga ai banor. Dhe pjesa që ne kemi kërkuar që të rishihet ndarja e Elbasanit ka qenë në të dyja projektet dhe ka qenë kërkesë jo vetëm e ish drejtuesve të njësive vendore, por në gjitha takimet me grupet e interesit, por dhe me banorët, na është kërkuar një gjë e tillë. Tani, këto nuk mund t'jenë pengesa, pasi pengesa sjellin hezitime. Ne nuk kemi këtu për të hezituar dhe për të parashikuar pengesat. Kalkulimet politike janë të domosdoshme, sepse në një situatë politike nuk ecet qorrazi, dhe këto kalkulime politike tonat na bindin që në këtë betejë Partia Demokratike do jetë fituese pavarësisht ndarjes së padrejtë administrative për bashkinë e Elbasanit.